Kursimet e shqiptarëve në banka kanë arritur në nivele rekord. Të dhënat e Bankës së Shqipërisë tregojnë se në fund të vitit të kaluar, depozitat bankare u zgjeruan në 1.22 trilion lek, gati rreth 10 miliard euro. Në raport me vitin 2020, depozitat bankare u shtuan me rreth 860 milion euro. Kjo rritje e kursimeve me mbi 104 miliard lek në harkun e një viti rezulton sipas statistikave më e larta në dekadën e fundit që për vitin 2010 kur u zgjeruan me rreth 1 miliard euro. Apo 122 miliard lek. Tendenca më e fortë e shtimit të kursimeve vjet re veçanërisht pas pandemisë, përgjatë viteve 2020-2021 që duket se kanë ndryshuar, edhe sjelljen e qytetarëve si për të shpenzuar e për të kursyer si rrjedhoi pasigurive në rritje. Krahasuar me vitin 2019, kur totali depozitave bankare të bizneseve, qytetarëve e institucioneve arriti në 8.5 miliard euro, kursimet e tyre janë rritur me rreth 1.5 miliard euro deri në fund të dhjetorit të vitit të kaluar. Kursimet në valutë që kanë shënuar një rritje të ndjeshme kanë dominuar depozitat bankare edhe vitin e kaluar, duke arritur në vlerën e 663 miliard lek. Nga ana tjetër, zgjerim kanë parë edhe depozitat në monedhën vendase, duke arritur në 553.1 miliard lek, edhe pse rritja ka qenë më e moderuar se ato në valutë. Ky trend në rritje i kyçjes së parave në banka duket si atribuohet edhe situatës ekonomike në vend ku bizneset në sektor të caktuar të prekur nga pandemia COVID-19 duke se po stepen të bëjnë investime apo të shtynë ato në kohë, duke preferuar të mbajnë kursimet e tyre në sistemin bankar.